Si rezultati jetimeve të kryera në 4 muaj me metoda proaktive në drejtimin e prokurorisë, për një rast të shfytëzimit të prostitucionit, seksioni për hetimin e krimeve dhe trafiqeve të paligjshme finalizoi operacionin e koduar rend, si rezultatit të cilit u arestua në flagrant shtetasit me inicialet A.R. 33 vjeç, M.D. 25 vjeç, F.P. 25 vjeç të tre banues në Tiranë, qithashtu shpallën në kërkim shtetasit me inicialet A.S. 40 vjeç, M.R. 30 vjeç dhe K.M. 24 vjeçe të tre banues në Tiranë, gjatë operacionit në lagje me numër 1 të Durrësit në ambientet e marra me qira, që ishë përshtatur nga këtë shtetas, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një shumë parash që dyshohet se janë përfituar nga veprimtaria kriminale dhe 3 celular. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës, për veprime të mëtejshme, për vepra penale, prostitucion, shfrytëzimi prostitucionit dhe mbajtja e lokaleve për prostitucion të kryera në bashkëpunim.